আমার এই শোরুম হিসেবে দুই গাড়ি, ওকে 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 জাস্ট নেরুয়ার কলে গোপীনাথ, মে ফরমাইস পড়ুমি আস লেভিয়ান এতে কেরোইত হাপুর নরেন্দিনে দিদ সক মে কেমি মিরাতি মিনে প্রচেস ভার্বালে দে পর লেভিয়ান এতে কমিশিওর দাদা ত্রি দিয়ে ত্রি ফেনি দে তোর দে দাদা নি জাস দে স্টাপ মন্দর ndërkohë që kemi shqyrtimin e raporteve në parim të Komisioneve për dhënie mendimi për projektligjet e paketës fiskale, si dhe shqyrtimin e raporteve të Komisioneve për dhënie mendimi dhe votimin parim projektligjit për buxhetin e vitit 2024. Me relatore, bashkë relatore, zonjën Gjyra Meti dhe zonjën Rima. Ka diçka për rendin e ditës përpara se të kaloj tek pikat e rendit të ditës? Nëse ka diçka, thjesht edhe për kolegët që nuk kanë qenë më parë në mbledhje, të mbrejnë dorën në mënyrë që t'i japim sinjal. Atëherë kalojm tek pika parë e rendit të ditës, që është miratimi i procesit verbaleve. Jemi dakord me miratimin e procesit verbaleve? Dakord atëherë. Shqyrtimin e raporteve në parim të Komisioneve për dhënie mendimi për projektligjit e paketës fiskale. Atëherë raportet i ka secili prej jush nderuar koleg deputet. Relatoret, zonja Gjyra Meti apo zonja Dhima, ka diçka për të thënë? Po, zonja Dhima. Kemi të zoti kryetar. Dhe po ndjek e mbledhjen Ministri Ervin Mete, ndërko kemi dhe zonjën Vasilika Vjero dhe zonjën Adela Gjemali, cilë me uroj një një mjes të një ditë mbarë. Dhe kemi dhe stafin shëgjërue, zotin Nikola Lera, zonjën Zarina Taja, për pikën e raporteve në parim të komisioneve për dhënien e mendimit për projektin e paketës fiskale. Po, zonja Dima? Faleminderit zoti kryetar. Në fakt prej disa ditësh Komisioni për Ekonominë dhe Financat ka zhvilluar mbledhje ku ka marrë në shqyrtim projekt ligjet e paketës fiskale dhe njëkohësisht projekt ligjin për buxhetin e vitit 2024. Paketa fiskale është shqyrtuar në dy mbledhje. Në këto mbledhje komisioni ka zhvilluar diskutime në parim për projekt buxhetin e vitit 2024 në tërësi dhe në pjesët përbërëse të tij, siç janë të ardhurat, shpenzimet, deficiti buxhetor dhe njëkohësisht borxhi publik. Po gjithashtu komisioni ka zhvilluar edhe seanca dëgjimore respektivisht me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, si dhe Ministrin e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në këto seanca, Komisioni është njohur me holësi, me investime dhe njëkohësisht me buxhetin në tërësi të këtyre ministrive për sektorët prioritar që ata kanë. Komisioni njëkohësisht u njoh edhe me opinionin dhe vlerësimin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë për projekt ligjin dhe projekt buxhetin në tërësi. Sipas guvernatorit, ky projekt buxhet parashikon një politikë fiskale konsoliduese, e cila është në linjë me kavun e politikës monetare, si dhe adreson disa nga prioritetet e zhvillimit të qëndrueshëm dhe afatgjatë të vendit tonë. Projekt buxheti konfirmon progresin e bërë gjatë viteve në drejtim të respektimit të parimeve të përgjithshmërisë fiskale, në rritjen e kapaciteteve teknike dhe atyre analitike, si dhe në adresimin e prioriteteve dhe nevojave për zhvillim. Si konkluzion, të gjitha diskutimet dhe antarët e komisionit kanë vlerësuar pozitivisht projekt buxhetin për vitin 2024, pasi ai parashikon vazhdimsinë e rritjes ekonomike
me ritme pozitive, rritjen e të ardhurave dhe njëkohësisht të shpenzimeve të përgjithshme të buxhetit, vazhdimin e konsolidimit fiskal nëpërmjet reduktimit të deficitit buxhetor dhe njëkohësisht të borxhit publik, rritjes së pagave dhe të pensioneve, rritjes dhe mbështetjes për shtresat sociale në nevojë dhe thellimin e reformës së decentralizimit dhe njëkohësisht qeverisjes, si dhe të tjera prioritete të cilat janë bërë prezente gjatë dëgjesave dhe gjatë takimeve që ne kemi bërë. Në mbledhjet e komisionit janë paraqitur dhe propozime për ndryshime të disa politikave apo treguesve të caktuar. Gjithashtu të gjitha komisionet e përhershme të kuvendit kanë paraqitur pranë Komisionit për Ekonomi dhe Financa raportet për shqyrtimin në parim të projekt buxhetit. Të gjitha komisionet i kanë miratuar në parim për buxhetin e vitit 2024. Disa komisione kanë paraqitur kërkesa për ndryshime dhe njëkohësisht shtesa në projekt buxhetin e ministrive dhe institucioneve dhe fushave specifike që ata mbulojnë, duke dhënë dhe argumentat përkatëse. Konkretisht janë paraqitur kërkesa për ndryshime në projekt buxhetet e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit, Akademisë së Shkencave, Drejtorisë së Përgjithshme të Radiotelevizionit Shqiptar, ATSH-s, Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, Drejtorisë së Përgjithshme të Arsivave, Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Mbrojtjes, Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve, Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, si dhe ka një kërkesë për ndryshime në kryebuxhetin edhe nga Sekretariati për Buxhetin e Kuvendit. Komisioni për ekonominë dhe financat do të shqyrtoj të gjitha kërkesat, të cilat do të paraqiten gjatë fazës që ne do të diskutojmë nen për nen projekt buxhetin, duke analizuar mundësit për plotësimin e tyre në përputhje me prioritetet dhe në përputhje me objektivat që ka qeveria shqiptare. Mbështetur sa më sipër, unë i propozoj komisionit miratimin e projekt buxhetit në parim për vitin 2024. Me qenë se kam fjallën zëtë kretarë, mund të vazhdoj me dy pyetje ose dy kërkesat të cilat mendoj që nuk janë shqyrtuar në komisione për faktin. Edhe ne vitet e tjera, kur kemi diskutuar buxhetin, kemi bërë dëgjes edhe me shoqatën e bashkive ose me bashkit për të referuar kërkesa që ato kanë në lidhje me transfertën e pakushtëzuar dhe njëkohësisht atë sektoriale. Komisionit të ekonomisë mund të vazhdoj? Jo, dhe të themë për pak, por ju kaluat tek diskutimin dhe budjetin, në fakt jemi ke pjesa raporteve në parim të komisionet dhe prodhoni në dhiri për projektivit e paketës fiskale. Dhe ju e zauruat pjesën e e raportit në cilësi me relatores për projekt buxhetin e vitit 2024, si që do ta rimarrim atë pjesën e vitit. Po do të thosë pak relatorët në lidhje me e vitit të për e paketës fiskale, dhe ku kam diçka për të thënë në lidhje me taksën e karbonit, të cilët ne kemi zhvilluar disa dëgjesa dhe aty do të bëja një dije edhe Ministrinë e Financave, në një nga takimit të kënë pranishme dhe Ministrinë e Financave, në lidhje me po themi dakordsin për parimin, ndërkohë që shohim se tek nenet ka diçka që nuk shkon me po themi qëllimin e prezantimit, që ka të bëjë me nivellet e emetimit të karbonit dhe sa mund të ndikojnë këto masa në uljen e emetimit të karbonit. Kemi një sistem taksimi, por nga diskutimet e drejtanishme, nuk paktën unë dhe disa kolegë të tjerë nuk jemi të bindur për të ndërhyrja
erdhën frymën e direktivës së Bashkimit Evropian për të patur një impakt në angazhimet tona. Gjithsesi, mund të doja pyesja relatorët nëse gjatë të ditëve, përveç atyre takimeve informale që jam i kanë filluar, dhe përpos kërkesës së zonjës Lima për shoqatën e bashkive, të cilën ne kemi ndër një seancë ndërgjimore nesër, për zbërtetës nuk di kush ka konfirmuar dhe cilët janë aktorët që duan të marrin pjesë në seancën ndërgjimore, të duan ato të gjithë të kuvendit, po dhe pyesja rrjetorët në lidhje me kërkesat që ka nga grupe të ndryshme interesi, dhe do duhet të vendosim ndjenjë shërbimet e përvëndit në lidhje me në lidhje me të limit. Dhe ka të nderuar kolegë, përveç zonjës Dima që thashë shoqatën e bashkive zonja Dima, do ta dëgjojmë në komision? Unë jam dakord që shoqata bashkive dhe kushdo kryetar bashkie që do të ftohet jetë pjesë e dëgjesës, sepse e kemi pasur si traditë sa herë që ne kemi diskutuar buxhet. Pavarësisht se disa bashki kanë drejtuar shkresa direkt Komisionit Ekonomisë, njëkohësisht Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë, Ministrisë Turizmit për problematikat që kanë. Unë kam dy shkresa që besoj edhe Zoti Braçe është i formuar në lidhje me qarkun e Fierit, pasi për transfertën e cila i delegohet pushtetit vendor menaxhimin mbetjeve. Para se të kalojmë te propozimet konkrete, përveç shoqatës bashkive, pa në dënimin tuaj si bashkëprelatore apo në dënimin e relatorëve të paketës fiskale, grupe apo aktorë të tjerë që kërkojnë të dëgjohen, të pyetjet tamë. Nëse ka, më thoni lutem shërbimet e kuvendit që nëse të organizojmë dëgjesën. Okej? Okay? Nuk ka dhe mund të vjosh me këto kërkjatere, kërkjesën e ke nga bashkitë. Atëherë ta lëmë tek dëgjesa që bëjmë për bashkim. Jo, me qenë se ministri është prezent aty dhe ne po shqyrtojmë disa kërkesa, mund ta them unë një kërkesë? Bëjmë dëgjesën apo nuk ka dëgjesë nesër? Ka kërkesë. Okej, okay, mund ta ka kërkesë, pa do ta bëjmë dëgjesën nesër. Kryetar, mundem? Po. Kam përshtypjen që jemi zonja Dhima është në procedurë që i takon diskutimit në përnend buxhetit edhe paketës fiskale. Që do të thotë, të gjitha propozimet që ne kemi me shkrim për ndryshimin buxhet nga komisione parlamentare apo nga grupe të tjera interesi, që është edhe ky i shoqatës së bashkive, do të çrtohen atje. Sot kemi vetëm konkluzionet e komisioneve dhe natyrisht votimi i parimit buxhetit të shtetit dhe paketës fiskale. Kaq kemi sot. Ndryshimet janë nën përnen që mos të humbim jo kohën, po mos të humbim mundësinë për të bërë propozime gjatë diskutimit nën përnen edhe buxhetit dhe paketës fiskale. Por do nga dhima, një në regullë. Atëherë, kolegë, vijim edhe të... Unë gjithmonë jam dakord me Zotin Braçe, kryetarë. Për rezultat, partën në votim, po në regull, për e marë një që në të fatë. Shumë e gojë është gjithmonë, po pastaj kur ngre votën, bën atë që bën gjithmonë pastaj. I flet tjetër kush. Faktisht verbalisht. Kryetar. Po. Ti diçka mbarim? Kanë kolegët diçka për paketën fiskale të parim? Atëherë, po, Lamedi. Nuk dëgjohet.
Atëherë, besoj më dëgjoni tani. Po, tani po. Besoj që çfarë do lloj kërkese, sugjerimi që mund kemi në lidhje me paketën fiskale, do duhet t'ja kalojmë seancën kur nisim nen për nen. Tani jemi në parim, kështu që çfarë do lloj ndryshimi i lihet seancave të tjera. Ndërkohë, kemi një sër kërkesash për pjesën e dëgjesave, kështu që do duhet konkludojmë gjithë dëgjesat dhe më pas bëjmë propozimet konkrete. Që ju sugjeroj të kalojmë në votim në parim. Faleminderit atëherë. Kalojmë në votim, ndërkohë ne lutesha kolegët edhe ju zonja Gjilamedi në gjithë sa ka një sot të gjithas të informoni shërbime të kuvëndit në mënyrë që të skedulej edhe dhe gjithasat me aktorët dhe mundurët dhe tjera të interes. Më duke si kur zonja Resule ka vritë të dorën, pa, zonja Resule. Faleminderit kryetar, në fakt nuk dëgjosh. Ka probleme regjia. Okay. Mendoj që duhet jem në rregull tani. Dëgjojmë? Po, faleminderit. Isha duke qenë relatore e një prej ligjeve të paketës fiskale, që është për tatimin mbi vlerën e shtuar. Në fakt nuk e di, do e përfitoj nga momenti këtu, nuk e kam diçka konkrete me propozimet e këtij projekt ligji, por dua t'i bashkojmë zotit Braçe në propozimin që bëri lidhur me përjashtimin nga TVSH-ja të paketës higjieno-sanitare për gratë. Ka pas shumë diskutime dhe kam, në fakt duhet ta them, ne kemi diskutuar të gjë edhe më parë me kolegët, edhe në aleancën e grave deputete, thjesht e kishim lënë për një moment të përshtatshëm për ta propozuar dhe për ta diskutuar. Përfitoj nga rasti që t'i bashkojmë këtij propozimi edhe ta shohim me vëmendje, sepse në fakt duket si periferik, por është shumë i rëndësishëm për shëndetin edhe mirëqenien e gjitha grave. Sigurisht që këtë nuk do ta përjashtojmë edhe nga iniciativat e tjera që janë të domosdoshme për këtë kategori, pra për gratë dhe vajzat të cilat punojnë edhe në fasoneri, kanë pas edhe raste ku kërkohet që t'i japin vëmendje rritjes së pagës, por jo këtyre elementeve. Në fakt mendoj që të gjithë bashkë janë të domosdoshëm. Kështu që falenderit zoti Braçi që e propozuat edhe unë sigurisht që i bashkohem. Falenderit kryetar, këtë kisha thjesht për ta jashtë elementëve që përmban projekt ligji konkret. Mirë. Atëherë, nëse s'ka kone tjetër, e mirë do lutesha për grupet e interesit, për aktorët e tjerë që duan të dëgjojnë, të njoftojnë shërbimet e kuvendit, më mirë që të skedulojmë dëgjesat. Atëherë, kush është dakord për buxhetin për vitin 2024 në parim. Pro? Pro, janë të gjitha. Sërën? Një një loga pro. Bangelini, të ka 10 vota, 10 vota që shqipoj që e në rritë dhe, në të që Albani në të shqipa, dhe Albani të rritë në të mërë, votën. Kunder, kunder dhe të një, abstenim, abstenim, e mbajtë dorën gjatë zonja Resulej. E mbajtë gjatë edhe pro, edhe gjatë kundër. Okay? Ishim të votimi kundër. Dakor, abstenim e nuk ka, atëhere një ratohet, ndërko në parim për e kishët e paketës fiskale i kemi votuar. Apo jo, kofinimit. Mbetet tani që gjatë votimit kishte diçka zonja Dima? Nëse mbaruat zoti kryetar. Ne po them për jemi te pjesa e shpjegimit, paketën fiskale në parim e kemi votuar të katër projektet për paketën fiskale. Po. Oh. Zonja Dima, kishte diçka për këtë pikë po thotë?
Nëse juve mbaruat, jemi drejt përfundimit, kam diçka në përfundim të mbledhjes. Ndërkohë që bëra me dije që rri teksova për deputetin që nuk ka qenë paketën fiskale që në miratuar në parim, edhe një dhe lidhësha kërkesat në mënyrë që e komisionit të skëvilloj në kërkesat. Atere, ka diçka e zonja Dima, po? Zotë kryetar, ju uroj suksese në panairin e librit dhe në promovimin e librit tuaj jeta si një lloj shah. Faleminderit për librin, nuk është që se çaj gjithsesi e vlerësoj atë librin. Por rishihemi atëre të nderuar koleg deputet, nëse do të mund të aranxhojmë kërkesa për dëgjesa me grupet e interesit nesër. Kryeministë faleminderit, zëvendës ministër faleminderit, deputet të nderuar faleminderit. Kryetar, mundem diçka? Po, ministër? Thjesht një falënderim për komisionin edhe për juve, për diskutimin e shëndetshëm dhe konstruktiv që kemi pasur. Ne po inventarizojmë gjithë kërkesat, në fakt që kanë ardhur edhe nëpërmjet jush, edhe nëpërmjet komisioneve të tjera, në mënyrë që të mund të diskutojmë dhe ke shqyrtimin e nëpër ne. Faleminderit. Faleminderit, zonë ministër. Faleminderit dhe ekipit të punën, dhe të tonë që do të mbetëm në kontakt. Në pashëm dhe në kolegë dhe të, në në të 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 në të